urdhër nga Ahmed Zogu. Curin gjalla vdek duhet ta zini dhe fuqinë e tij duhet ta shkatroni. Më 29 mars 1925, në një shpellë në Krykën e Dragobis, u vra, ose u vetvra, Bajram Curri, një ndër veprimtarët e lëvizjes kombëtare shqiptare. Megjithëse mbushet një shekull, ende ka diskutime dhe kundërshti për rrethanat në të cilat mori fund jeta e tij. Por para se të vim tek vdekja, duhet parë se si u rrit Bajram Curri, që më pas ju bë hal në sy Ahmed Zogut. Me origjinë nga fisi i njohur i Krasniqës, Malsie Gjakovës, u shqua si veprimtar i lëvizjes kombëtare të periudhës së rilindjes, duke qenë një ndër udhëhecit politike ushtarak të kryengritjeve popullore kundër Osmane dhe të luftës për çlirimin dhe bashkimin kombëtar. Duke qenë se u dëgjua zëri në krainën e tij për kundërshtit ndaj bejlerëve të kryeziut, një komandant gjandarmërie zgjodhi kapiten në Prizren, më vonë major në Prishtinë e së fundmi kolonel Allaj Beg në Shkup, ku kishte në dorë gjandarmërinë e gjithë vilajetit të Kosovës. Ishte një nga organizatorët e lidhës shqiptare të PEJ-s, udhëheqës i lëvizjes antiimperialiste në Kosovë dhe një nga prirësit kryesor të mbledhjes së Ferizajt në Korik 1908, ku përkrau kërkesën për vendosjen e kushtetutës. Ndimoi në themelimin e klubeve dhe shkollave shqipe në Kosovë, ndërsa pas vitit 1912 luftoi në Kosovë për mbrojtje nga pushtuesit serb. Nuk u pajtua me vendimet e konferencës së Londrës që shkëputën Kosovën dhe trevat e tjera shqiptare lindore jugore nga shteti i pavarur shqiptar. Në maj 1912 u bashkua me vendimet e mbledhjes së Junikut, mori pjesë në kryengritjen e përgjithshme të armatosur dhe u shqua si një nga komandantët e talentuar popullor që theu ushtrinë Osmane në qafën e Prushit në Korrik 1912 dhe në fushën e Kosovës. Së bashku me Hasan Prishtinën, Isa Buletinin, Idris Seferin dhe Riza Bejgjakovën hynë në Shkup. Në vitin 1913, qenje nga drejtuesit e kryengritjes armatosur popullore të Kosovës kundër zgjedhës serbo-malazese. Në vitin 1914 mori pjesë në luftën kundër veprimeve antikomtare e separatiste të revoltës së Shqipërisë mesme në Durrës. Në 1918 u zgjodh antar i Komitetit Mbrojtja Kombëtare e Kosovës dhe ishte një ndër udhëhecit kryesor të tij. I ngarkuar nga këtë komitet, i dërgoi një protest konferencës së paqes në Paris, në të cilën kërkonte që të njiheshin të drejtat e Shqipërisë dhe që popullsisë shqiptare të Kosovës t'i jepi e drejtat që të shprehte lirisht aspiratat kombëtare. Në Kongresin e Lushnjës u zgjodh antar i Këshillit Kombëtar, i cili e caktoi ministër pa portofol në qeverinë e Sulejman Delvinës. Në dhjetor 1921 u caktua komandant i përgjithshëm i forcave të armatosura në qeverinë disa ditore të Hasan Prishtinës. Në vitet 1920-21, me cilësinë e komandantit të operacionit, bashkëpunoi me ministrin e punëve të brendshme Ahmed Zogun për të realizuar vendosjen e autoritetit të shtetit në tërë territorin e Shqipërisë e njohur nga Konferenca e Londrës. Megjithatë, Curri ishte kundër forcimit të pozitave të Ahmed Zogut në shtetin shqiptar. Zhvillimet politike, herëher konfliktuale, si dhe martesa e Cenobek Kryeziut me motrën Ahmed Zogut, ndikua në ftohjen e marrëdhënieve të Currit me Zogun. Përjedhoi, nga marsi 1922, Bajram Curri zgjodhi rrugën e veprimit armatosur kundër institucioneve shtetërore shqiptare. Mori pjesë në lëvizjen e marsit të vitit 1922 kundër Zogut, bashkë me Eles Isuf Ndreun dhe Mustafa Krujën me emrin Lidhja e Shenjtë. Ishte një ndër protagonistët kryesor në revolucionin e qershorit 1924. Pas triumfit të legalitetit në dhjetor 1924, u tërhoq në Krasniqe, duke qëndruar si mik i bajraktarit të Krasniqes, Salimanit, nga ku vazhdoi përpjekjet e tij për organizimin e një lëvizje kundër pushtetit legjitim në Tiranë. Krijoi një zonë të lirë në Malsinë e Gjakovës, Tropoj, nga ku kërcënonte qeverinë e Tiranës dhe bashkëpunoi me qetën Azem Kalicës, që luftonte në Kosovë për çlirimin kombëtar. Ishte ndërudhëhecit kryesor të forcave demokratike revolucionare që shpartalluan repartet zogiste dhe i hapën rrugë fitore së lëvizjes së qershorit në vitin 1924. Në vjeshtën e po të njëjtit vit, shkojnë në Gjenevë për të paraqitur paralidhjes së kombeve çështjen e të drejtave të popullsisë shqiptare të Kosovës të shtypur egërsisht nga serbët. Më 2 janar 1925, Bajram Curri mbledh parinë e Krasniqes dhe një ditë më pas deklarohet besa Krasniqes për të kundërshtuar çdo mësimje qeveritare. Më 8 janar, rreth agimit, forcat e Currit nga Krasniqa mësyn Gashin e pas një luftimi, mbetën 10 të vdekur dhe një i plagosur nga forca qeveritare dhe një i vrarë dhe një i plagosur nga mbështetësit e Currit.
Baram curi merr vetëm tropojen, qendrën e gashit. Më nënt janar, forcat e curit nga tropoja nisen për në Bytyq, duke patur për objektiv Krumën, qendrën e prefekturës së Kosovës, dhe duke paraqitur kështu një kërcënim serioz për stabilitetin e shtetit. Po atë dit, 9 janar 1925, Cenobegut ju dërgua telegram urgent, dokument i publikuar nga Veli Haklaj, me të cilin kryeministri Ahmet Zogu urdhëronte: Curin gjalla deg duhet ta zini dhe fuqinë e tij duhet ta shkatroni krejt, duhet marr gjitha masa që kështu të shuhet revolucioni i Kosovës e të mos përsëritet më. Me anë të këtij telegrami, Cenobegu autorizoi nga Ahmet Zogu që batalionin natyrshëm ta merrte nën urdhrin e tij, në qoftë se kompani komandantat nuk ishin të besueshëm të emnonte të tjerë besnik, prefektin, në qoftë se i sillte pengime, ta pushonte nga detyra dhe për këtë të lajmëronte. Në vijim të veprimeve operacionale, më 11 janar 1925, Cenobegu me forca qeveritare arri në Gash dhe të nesërmen Sulmon Krasniqen. Si pas informacioneve që vinin nga prefektura e Shkodrës, rezultonte që bajraktari Bujanit, Salimani, me 60 vet, ishte bashkuar për ndihmë Curit. Si rjedhoi, ministri urdhëronte komandën e operacioneve të veriut që një kompani 110 vetësh të asaj komande pavones me e zanë të gjitha vanat e Drinit për mos me elan me kalue për në Puk komitat e fuqisë së Curit. Kur janë rrethuar në Dragobi nga forca zogiste, Salimani mbështet si kryesori i Bajram Curit ka pyetur se çfarë të bëjnë. E Bajram Curi mësohet të jetë përgjigjur se duhet luftuar, se nuk ka asnjë besë sepse ata kishin shkuar t'i vristin. Kështu dali nga shpella dhe nis konfrontimi armatosur. Pas disa orësh luftime, përhapet lajmi i kopshëm se Bajram Curi kishte vrarë veten. Nuk e besoj që bas Bajrami të vriste veten, por duhet ta kenë vrarë në pabesi, bahet mend të ketë kumtuar më vonë një nga bashkëluftarët e shpellës së Dragobisë. Salimani dhe luftëtarët e tjerë, pasi kanë mësuar për vdekjen e Bajram Curit, kanë marrë ikën për të përfunduar pas disa ditësh në Gjakov, prej nga ku nuk janë larguar për rreth 7 vjet në kërcënimin me vrasje të Zogut. Cenobegu, që kishte njoftuar drejt për drejt kryeministrin Ahmet Zogu për këtë operacion, mori përgëzime dhe falënderimet e tij për suksesin. Trupi i Bajram Curit u bart prej Krasniqes përmes Bytyqit dhe u varros zyrtarisht në Krum. Për kryen e ceremonive u shpenzuan 400 frangari. Ndërkohë me urdhër të Ahmet Zogut, gjandarët që kishin marrë pjesë në vrasjen e Bajram Curit u goditën 6 ditë, duke shpenzuar 2000 frangari. Për 4 gjandarët plagosur në luftën për kapjen e Curit, u kërkua hapja një kredie që ata të mund të dërgoheshin për mjekim në Prizren, pasi spitalet e shtetit shqiptar ishin larg. Lini komentin tuaj nëse besoni se vdekja Bajram Curit është vetë vrasje apo vrasje, dhe pse Zogu do ta kishte urdhëruar një gjë të tillë. Ndiqeni kanalin Qendra e Fakteve duke shtypur butonin subscribe.